Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ba'd. Me emin Allahut, të gjithë mëshirës me të mëshiruesit, falenderojmë Allahun Zotin kryuesin e botrave, mirësit dhe bekimet dhe mëshira Zotit, qoftë mbi dashurin e ti dhe dërguarin e ti, Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, si dhe mbi gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e ti deri në ditën e kiametit. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa zidna ilman ya alim. O Allah, o Zot, dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk kemi dije tjetër përveç asaj dije që Ti na ke dhëruar, Ti je i gjithditur dhe Ti je i urtë. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. O Allah, o Zot, na bëj dobi me atë që na ke mësuar dhe na mëso atë që na bën dobi dhe na ashto diturinë dhe urtësinë. Allahumma arina al-haqqa haqqa wa rzuqna tiba'ahu wa arina al-batila batila wa rzuqna shtinabe. O Allah, o Zot, në njimet vërtetën dhe në bëjt të pasojmë dhe në njimet kotën pa vërtetën dhe në mundësot largohemi. Allahumma inna nes'eluke tuqa wa l'afafa wa l'ghina. O Allah, o Zot, kërkojmë për teje të në dërosh dhe voçmërin, në dërosh pastërtin, dignitetin dhe na bosh për aty njerëzve që janë të kënaqur me atë që ti ke ndarë për ta. Amin. Do të fillojmë inshallah taala me pyetjet. Pyetja e parë për sonte. Çfarë ka dashur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur vazhdimisht porositte përpara namazit, stau stakimu te dilu. I dërguari Allahu sallallahu alajhi wasallam ka qenë pjesë e traditës dhe zakonit të tij. Për para se të fillon të namazin, i orienton të njerëzit që të drejtojnë trupat e tyre, muslin boshtliqe dhe hapsira mes njëri tjetërit. Sepse gjërat janë të lidhura me njëra tjetërën. Rëmuja në paraqitje të regon rëmuja në zemrës. Regullin paraqitje ndikon në regullimin e zemrës. Një zemrë e regullt dhe e drejt nuk mund tjetë rëmuj, trupi i saj. Një zemër mustaqime, edhe trupi i saj është mustaqim, edhe trupi është drejt, me të gjitha kuptimet e drejtësisë. Për këtë arsye pejgamberi alayhisalatu wassalam i kushtonte rëndësi kësaj pjese estetike përpara se të fillonte namazin. Të vazhdimisht këshillonte. Thotë Enes ibn Malik, derisa e kuptoi që njerëzit e kuptuan dhe nuk e thoshte më pejgamberi alayhisalatu wassalam. Kur njerëzit ta fillun të shkujdesen, pejgamberi sasem filloi ta përsëriste prapë. Ka disa arsye faktikisht se njerëzit duhet të jenë estetikisht në namaz të mirë renditur. Ka disa arsye. E para se është sunet dhe tradita e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E dyta se një namaz i tillë është shumë më i vlerësuar tek Zoti si një namaz me shkujdesje. E treta, se kur njerëzit janë të renditur mirë dhe janë pothitur mirë me njëri tjetrin, siç thoshte pejgamberi alayhis salam, la tad'u furajan li shaytan, mos lejoni që shejtani të futet mes jush. Unë shoh shejtanin që depërton mes jush ashtu siç depërton qingji ose keci në mesin e kopës ose në mesin e njerëzve, po të futet si lëvizë dhe si futet. Kështu dhe shejtani. Për të arsye thoshte la takhtalifu, arsyeja e katërt, fa takhtalifa qulubukum. Mos ndryshoni se do t'ju ndryshojnë edhe zemrat. Për të arsye thoshte drejtohuni, sistemohuni, bashkohuni me njëri tjetrin. Arsyeja e pestë është se njerëzit kur fillojnë të sistemohen, shofin njëni tjetërin, i posjeshin njëni tjetërin, fiksojnë ftyrat e njëri tjetërin. Dhe kjo është një urtësi tjetër. Për këtë arsye thoshte pejgamberi alayhisalatu wassalam, linu bi eidi ikhwanikum, me butësi dhe dashamirësi me njëri tjetërin kur drejtoni safet dhe rrjeshtat. Pra, sunet, namazi është më i vlerësuar, largohet shejtani, afrimitet dhe dashni
mes njëri tjetrit. Dhe njeriu kur namazi është i tillë është shumë më i përqendruar sesa kur gjithë secili falet me i shkujdesur nga tjetri, njëri përpara, tjetri mbrapa. Arsyeja 6, një falje e tillë do të thotë ngjasim me melajket. Allahu xhelel xhelal u tregon Kur'an se melajket kanë shprehur këtë fjali: "Wa inna la nahnu safun." Ne kur rrim përpara Zotit, rrim në rreshta të rregullta. Për këtë arsye ta pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, për të bërë lidhjen, sufu kema të sufu lë melaiketu inda rabbiha, renditun in rjeshta, ashtu si që renditen melaiket kur rinë për para Zotit. Pra, arsye tjetër është se ne në këtë loj renditje, në këtë loj razitje të safeve, në këtë loj njëshje të safeve, ne njësojmë me melaiket e Zotit. Ne njësojmë me melaiket e Zotit. Të gjitha këta në arsye të mjaftushme, që muslimanët të jenë të kujdesshëm ndaj këtij suneti të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Përveç rastit kur ka njerëz cilët nuk e shohin këtë gjë, ne që e shohim këtë gjë, çfarë duhet të bëjmë? Ne jemi të obliguar që t'i hapim këmbët namaz sa gjërësia e supeve. Nëse na qëllon që njëri anash nesh nuk e sheh këtë lloj suneti, pa i mendon se këmbët duhen hapur katër gisht. Edhe nuk i hapë më shumë se katër gisht. Dhe i bjerë që tjetë boshlik, mes teje dhe ati, shumë prej dashamirësve të sunetit, ata që duan të qënë vend, porosin dhe amanetin e pejgamberit alayhis salam, fillojnë edhe i bashkën këmbët me njerëzit. Dhe kjo mund të qojë në deformim të ekuilibrit të trupit tyre. Për këtë arsye, ti obligohesh deri tek supet e tua, kaq. Dhe ai që është anash obligohet e njëjta gjë, ai që është nga ana tjetër, është tjetër kur ka mirë kuptim dhe nuk ka keq kuptim, s'ka asnjë problemi. Amë në qoftë se kjo mund të çojë në inat, ose mund të çojë në urrejtje, ose mund të çojë në mëri, atëherë ti rrit tek drejtimi jot. Drejtimi jot është deri tek supet e tua. Dhe ti obligohesh që t'i hapësh këmbët aq sa ke gjërsinë e supeve. Për këtë arsye thot Enes ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, kana ahaduna yalsiqu mankibahu bi mankibi sahibihi wa aqibahu bi aqibi sahibihi. Thot ne kur rreshtoheshim dhe si më thonë, renditëshim kohën e pejgamberit alayhis salam dhe bëshim safet, bashkojshim supet me njëra tjetërën dhe këmbët, kyçet e këmbëve me njëra tjetërën. Edhe supet, edhe kyçet. Pra me kuptimin që komplet trupi rrinte në ekuilibër, edhe rrinte, do të thon, deri në gjerësinë e kujt, deri në gjerësinë e shpatullave, jo më shumë dhe as më pak. Ky është një sunet që duhet ngjall faktikisht dhe duhet ruajtur. Në ka bërë përshtypje për shkak kur kanë ardhur njerëz nga bota islame jashtë en habit nga disa xhamia në Shqipëri për mënyrën se si drejtohen safet. Ne thoshim ata kemi harruar këtë lloj traditë dhe sunete. Pra është diçka e mirë që duhet mbrojt, duhet ruajtur, sepse në të vërtetë ka 6 arsye se përse duhet ngjall dhe duhet mbajt ky sunet. Ajo më katë pejgamberi alayhis salam gjithmonë përpara se të fillonte namazin e jepte këtë porosi dhe thoshte stau staqimu ya tadilu tarasu, apo porosi të tjera që këshillonte njerëzit që të jenë përqendruar namaz, këshillonte njerëzit që ta mendojnë si namazin e fundit të jetës tyre, ta mendojnë veten se janë përpara Zotit të tyre e tjera. Po si mund të këshillojmë disa njerëz cilët shkojnë thot tek falxhorët, tek magjistarët, ose tek ta cilët pretendojnë se kuptojnë të fshehtën apo zbulojnë të fshehtën, ose astrologët,
ose të lexoj njëri ju për kuriozitet në faqet ku zbulohet e fshehta ose të regohet si qenë me shenjët e horoskopit për shembull. Të gjitha këto në fenë tonë të ndaluara. Për këtë arsye nuk i lejohet njëri që beson Zotin ta shkel një normativ të tillë. Sepse Zoti e ka thënë në Kur'an, "Kul la ya'lamul ghaiba man fis samawati wal ardi illa Allah." Thuaj, të fshehtën në qiell dhe në tokë nuk e din askush tjetër përveç Allahut. Të fshehtën absolute. Thuaj të ardhmen, atë që nuk e din, atë do të thonë që është e ardhmen, nuk e din se si do të ndodhë me përpikmëri, me detaje askush tjetër përveç Allahut xhelel xhelaluhu. Dhe Zoti i Madh i ka ndaluar njerëzit që të gjejnë forma apo të shpikin forma apo mënyrë se si ata të prekin të ardhmen ose të fshehtën. Alimul ghaibi fala yudhiru ala ghaibihi ahada. Allahu din të fshehtën dhe nuk ja ka lejuar Zoti askujt që të prek apo të zbuloj të fshehtën. Dhe falxhorët ose magjistarët apo astrologët, këta njerëz tentojnë në përmjet formulave të caktuara, në përmjet riteve të caktuara, që të zbulojnë të fshehtat të ardhmes. Po mirë, në që se zbulojnë të fshehtat e të shkuarës, edhe kjo është ndaluar. Se dikush thotë thjeshta i po zbulon diçka që dihet, nuk është se po tenton të zbuloj diçka që është e ardhme. Themi të dy janë të ndaluar. Ndoshta kjo e dyta për magjistarin, për fallxhorin është më e lehtë. Mirë po, si e dyta dhe e parë ndaluara, si zbulimi i të fshehtave të kaluara, po edhe zbulimi i të fshehtave të ardhme. Përderisa bëhet nëpërmjet rrugëve, të cilat janë jo të drejta, jo të vërteta dhe jo të sakta, bëhet e ndaluar. Po mirë, ka mënyrë të saktë dhe të vërtetë që njëri mund të zbulojë të fshehtën. Çka ka thënë Zoti, që do të bëhet ka për të bërë. Çka ka thënë Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, se do të bëhet dhe do të ndodhë, do të bëhet. Pjesën tjetër, si jemi, nëse është diçka që mund vërtetohet shkencërisht, s'ka asnjë lloj problemi. Pra, nëse ka një formë të drejtë dhe të vërtetë fetare, një formë apo të drejtë, një formë të vërtetë apo të drejtë shkencore, le të themi, nuk ka asnjë problem. Si shte e minerë, për shumë, pa shikimi i motit, që onë të tjetë. Ose dhe problemi nuk ka fetarisht. Sepse është e mbështetur mbi diçka që është e qartë dhe e studiueshme. Përsa kjo pjesa tjetër është e mbështetur mbi gjindët, mbi fallet, mbi shenjët e horoskopit, që ato i lexojnë si mas qefit ty në kudi gjonë të tjere tjere. Për këtë arsye nuk lejohet. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë sa njëri i cili shkon tek një fallxhor ose fallxhore ose këto orakujt që gjojë zbulojnë të fshehtën apo tek astrologët dhe i beson se çfarë thotë, laqad kafara ala ma unzila, laqad kafara bima unzila ala Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, ka mohuar atë që i është zbritur Muhammedit alaihi sallam. Pra në qëpëse shkon dhe i beson, ke mohu fenë, besimin, ke dal nga Islam, Allah në rrët. Po mirë, në qëpëse njëri e bon për kuriozitet, qëpëse e bon për kuriozitet, nuk i beson, po thjesht për të shukur eshtin, për të njuja, shfar thot. La tuk belu lehu salatun arbaine jomen. Nuk i pranohet namazit 20 dit, pra i duhet falet, 20 dit do të falet, se s'ka ku të shkoj pa u falë, po ai namaz nuk është i pranuar. Thjesht ai bën një detyrë, po ai namaz pra ai namaz nuk është i pranuar, ky njeri duhet të falet, por ky namaz nuk është i pranuar tek Zoti i gjithësisë. Pra aq e rëndë që ka kjo punë, aq keq që ka që njeriu, domethënë, të bojë qofta dhe për kuriozitet, qofta dhe për kureshtje, s'pon, nuk lejohet. Unë nuk shkoj, po të thjesht hap televizorin kur këta e bëjnë këtë gjë, për shembull, njerëzit të telefonojnë ose thonë
komentojnë mbi shenjat e horoskopit, nuk lejohet në asnjë mënyrë. Nuk lejohet në asnjë mënyrë, në asnjë mënyrë. 40 ditë pranohet namazi. E nëse njëri pasaj ndikohet edhe i beson, sot në rrujt del prej feje, Allah në rrujt. Po. Në lidhe ma dite që është namazi ditohet, në të një ose da ka agjërimi, në tjere tjere, po po, sot e mund të kërë në rrujt në gjukim për shkak se njëri u i ka për gjunat, po ka qenë në betim. U dje që njësë në madhe njërës, ose më shumë njërës e për gjunat. Është një hadith për cilën është bërë pyetja, cili thotë, do të vinë disa njerëz ditën e kiametit që kanë bërë sevapë dhe shpërblime dhe mirësi aq shumë që do të peshojnë sa vargmali i Tuhames. E Zoti i Madh do t'u kthejë në pluhur. Thanë sahabët, kush janë këta njerëz apo pejgamberi i Zotit? Thanë ata njerëz cilët kur veçohen s'lejnë gjuna pa bërë. Ky hadith faktikisht është një hadith që nga një herë keq citohet. Pyetje, në islam, si është më mirë me i bo gjunat haptas apo fshehurazi? Rregulli, kush është? Më mirë fshehurazi. Si pas këtij hadithi, i bje që me i bo haptas. Ndërkohë që ka një hadith tjetër i cili thotë, kullu ummeti muafa illal mujahirun. Gjithë ummetit tim, Zoti ka për t'ia falë gjunahet që bëjnë, përveç atyre që bëjnë haptas. Për këtë arsye, ndonjëherë tekstet, hadithet ose ajetet nuk u jepet kuptimi i duhur kur citohen vetëm. Thjesht një shembull nga Kurani. Zoti mos sa herë flet për xhenetin, flet për xhenetin. Sa herë flet për xhenetin, flet për xhenetin. Sepse ka nevojë për barazë peshim. Ka nevojë për ekuilibrim. Njëri duke në gjuhë gjithmonë për xhenetin duket vetja në xhenet, shumë kollaj. Thot po falë namaz, po agjërove, u laj kë humëluari thonë, mos bëj zina, kaq është në surën Mu'minun, në sipas surës Mu'minun gjithë ne jemi në Firdaus. Shumë kollajshme. Me vëmë më rapa vina jetet të tjera. Po të lezësh a jetët e gjenemit, filan syro, thu bos, ata që smajnë premtimin, thu bos, pasim siguru venim gjenem, vina jetët e gjenetit. Edhe kjo hadith, hadithi është qëllim në vetë vete, hadithi është qëllim në vetë vete, apo ka ardhë një moment, si me thënë, kshile, vrejtje, edhe ka ardhë për një kategorit caktuar njërzish, ata cilët shtiren si të mirë, ata cilët bëjnë si të devotshëm, dhe në momentin më të parë që ju jepet mundësia që mos të kenë mbikëqyrje njerëzore, s'lejnë gjë pa bërë për mëkatet dhe për gjunave. Gjë që dërgon se janë munafikin. Gjë që dërgon se janë munafikin. Dhe nuk flitet të për njerëzit e mira, apo për njerëzit devotshëm, cilët normalisht, nëse e bën një gjuna, bën në fshehtësi. Nuk bëhet fjalë për këtë kategori njerëzish. Nuk në hadith bëhet fjalë për munafikët, për hipokritët, për ata të cilët synin e Zotit, vështrimin e Zotit e kanë sikurse është. Gjithçka ata e shohin dhe e vlerësojnë nëpërmjet vlerësimit që i bën sytë e njerëzve, dhe shikimi i njerëzve. Po, kjo është e vërtetë. Kush është i tillë? Po, s'ka për të pranuar Zotin asgjë. Pse? Se ky s'ka punuar për Zotin. Ne mendojmë se ky njeri ka nomin e sevapëve. Ne, sepse ne i shohim gjërat nga jashtë. Zoti i di se si janë nga brenda gjërat. Ky është qëllimi i hadithit. Dhe nuk është kurrë qëllimi i hadithit dikush bën një gjuna fshehtas e ka pa hadithin. Jam me Zotin. Kullu ummeti muafa illa al-mujahirun. Gjithë ummetin tim Zoti ka për ta falë. Përveç atyre që i bëjnë gjunahet e tyre, haptas. Po edhe ky hadith, prapë nuk duhet marrë bukfalisht, a kupton? Sepse janë shumë gjunahe që njëri ju i bënë haptas, kështu është jeta. A do të thotë, do të thotë se qëllimi është bukfalisht i drejt për drejt, që s'ka për t'i falë? Ky është qëllimi i drejt për drejt? Jo, nuk është qëllimi i drejt për drejt që s'ka për t'i falë. Do të thonë që falja e tyre duhet kalojë pa tjetër në faza, në origjinë. Kjo kategori njerëzish që gjunahet i bëjnë haptas,
falja aty në patjetër duhet kalojnë në faza. Cilat e në fazat? Fazat e pastrimit. Ndoshta Zoti mund t'i fali, mund t'i fusin që net, pas i vujtje, pas i loj probleme, edhe mund t'i fali, pse se Zoti ka thonë vetëm shirkun nuk e fali, gjitha të jetë mund t'i fali, mund t'i fali. Apo nuk është këshu? Ajeti kuranor. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dun dhalika limen yasha. Zoti nuk fal idhujtarin, paganizmin Zoti se fal kur. Çdo gjë tjetër përveç paganizmit, idhujtarisë apo mohimit të Zotit, apo mos të qenit musliman, çdo gjë tjetër Zoti përveç këtyre gjërave mund ta falë. Si mund ta falë? Po mund ta falë. Mund ta fusi njëri në xhenet edhe pse mund të ketë qenë më maskaraj maskarëve. Mirë, ka pas namazin, ka pas agjërimin, ka pas zekatin. Mirë, po ka qenë i poshtër, Allah. Do Zoti me e falë, për x arsye, e falë Zotit. Shpuna Zotit. Do Zotit që këj njëri duhet vojë maskaralliku në ti dhe poshtërsin e ti, po, do të pastrohet me fazat e pastrimit. Ndoshta, i vjen një dënim i atil në varë, që qysh në varë i maron punët. Pra me kuptimin, pastrohet qysh në varë. Dikush tjetër jo, nuk pastrohet në varë, pastrohet ditën e kiametit. Dikush nuk pastrohet ditën e kiametit, pastrohet në xhenem. Dikush tjetër bjerë nga ura, dikush tjetër e kapin ganxhat nga ura, e hudhin. Dikush tjetër digjet aty në ur, e kur del me ata në urës, pastaj fillon të rigjenerohet. Pra dhe ky hadithi që thotë, gjithë ummetin tim, Zoti ka për ta falë, përveç atyre që i bëjnë mëkatet haptës, nuk ka për qëllim që këta s'ka për t'i falë Zoti, me kuptimin s'falën këta, me kuptimin që Zoti në origjinë këta duhet kalojnë procedurat e pastrimit. A i kalojnë procedurat e pastrimit në këtë botë? A bëjnë veprat mira më shumë se sa gjunat që kanë bërë haptas? A i kalojnë procedurat e pastrimit me fatkeqësit dhe të këqijat që përjetojnë në këtë botë? A i kalojnë procedurat e pastrimit me hekën e vdekjes dhe agonin e vdekjes, apo me daljin e shpirtit, apo me varrin, apo me sprovat që do të kenë njerëzit ditë në kiametit, apo me mos përfshirjen e shefaate dhe ndërmjetësime, apo mos përfshirjen në shefaatet që do të bëjnë me lajket, në shefaatet që do të bëjnë njerëzit e mirë, besimtarët, profetët, apo në sprovën që do të kalojnë që do të vi libri ndorë në djathë, po e vjen të majtën, me të ardhë libri ndorë në majtë, qërë do të thotë? Me të ardhë libri ndorë në majtë, është pastrim, sepse është dënim vetë vete dhe mund të shërbej ardhja libri ndorë në majtë si fazë e fundit e pastrimit. Se s'ka një i që gëzohet po të vi libri ndorë në majtë. A është dënim, pjesë e dënimit Zotit. Dikush mund të sprovohet dhe pastrohet duke parë që peshorja e veprave të këqija është më e modës sa peshorja e veprave të mira. Dhe kjo mund të jetë faza e fundit e pastrimit të ti. Dhe dikush tjetër, hiq, deri sa shkon ku, momentin e fundit. Në momentin e fundit mund ta falë Zotin, mund ta falë. I shërben çka ka kaluar pastrim. Dhe dikush jo, as ky moment i fundit nuk e ka amnistia. Atëherë do të përfundojnë zërçenin. Për këtë arsye është shumë e rëndësishme. Ka disa tekste që quhen Nususul Wa'd dhe ka disa tekste që quhen Nususul Wa'id. Tekstet e shpresës dhe premtimit. Tekstet e frikës dhe dekurajimit. Këto tekste nuk bën që të merren në vete për të nxjerrë rregulla dhe ligje në Islam. Këto tekste duhen bashkohen bashkë në mënyrë që njeriu dalin me përfundim të ekuilibruar dhe të saktë. Po mund të përdoren kur ti do të inkurajosh. Mund të përdoren për t'i përdorë si karta, si më thonë, ndërgjegjësimi, friksimi, mund t'i përdorësh, po jo të thuash rregull. Dhe të nxjerrësh për ty rregulla, sepse për ndryshe del situata e çekulibruar dhe këtu pastaj fillon kush devijimi i njerëzve. Dikush shef vetëm gjëra që po e bëre këtë fiton xhenetin, po e bëre këtë fiton xhenetin, po e bëre këtë fiton xhenetin, thotë se ka kollaj punë. Unë kam fituar xhenetin me kokë, ka thonë pejgamberi, kush e bën këtë, e ka fituar xhenetin. Ka thonë pejgamberi sa se kush e bën këtë, e ka fituar xhenetin. Dhe mund të kalojë në ekstremin tjetër, dikush që thotë kush e bën këtë në xhenem, po edhe këtë në xhenem, po edhe këtë në xhenem. Mund thotë mrofsh që falem dhe që agjëroj, se xhenemin e pasëm të sigurt. Kjo s'është feja faktikisht. Për këtë arsye, domethënë duhet të më qenë shumë të kujdesshëm në këto lloj
tekstesh. Edhe ky hadith ka njerëz që ky hadith i ka çuar në depresion. Ka njerëz që e kanë përjetuar shumë keq këtë lloj hadithi. Pse? Sepse dikush nuk ka ditë t'ua shpjegojë njerëzve e si pasojë është kuptuar galat, gabim. E kuptimi i gabimit çon gabime të tjera, çon domethënë në probleme të mëdha pas. Po. Cili është gjykimi për ata njerëz cilët agjërojnë Ramazanin nëse një pjesë të Ramazanit ose disa ditë të Ramazanit mirë po nuk falin namaz? Cili është gjykimi i tyre? Musliman gjynofqar. Tek Zoti nuk humb asgjë. Allahu ka thënë në Kur'an: Ya bunayya innaha in taku mithqalu habatin min khardalin fatakun fi sakhratin fatakun fi samawati wal ard yati biha Allah. O birim, tha, nëse ti e bën një punë sa grimca më e vogël që ekziston, dhe kjo grimcë është e fshehur diku në qiej ose në tokë, pra jo vetëm që shifet me sy, po është edhe e fshehur diku në qiej apo në tokë, Allahu do ta sjellë ditën e kiametit. Allahu thot në Kur'an: "Fe men ya'mal mithqala dharratin khayran yara, wa men ya'mal mithqala dharratin sharran yara." Kush bën një punë të mirë, sado e vogël, sa i grimcë e vogël, do ta gjej ditën e kiametit. E kush e bën një të keqe, sado e vogël qoftë, sa një grimcë e vogël qoftë, do ta gjej ditën e kiametit. Pra nuk humb gjë tek Zoti i gjithësisë. Për këtë arsye do të ketë njerëz që do të dalin nga xhenemi për shkak se kanë zemrat e tyre në thot sa një grimcë atomi i iman. Thot sa një kokrë qiqere, sa një kokrë gruri, pastaj tha sa një grimcë atomi i iman. Kështu që kjo çështje kthehet tek gjykimi se ai njeriu që s'fal namaz, çfarë gjykimi ka Islami për të? Nëse do themi që ai njeriu që s'fal namaz, gjykimi i Islamit për të është se është musliman gjynofqar, atëherë çdo vepër që bën ky njeriu i pranohet, pavarësisht se ky është gjynofqar, sepse nuk është falsi namazit, ka lënë një nga shtyllat më të rëndësishme të fesë, por nuk ka kaluar shkallën e mohimit dhe të kufrit. Nëse do të themi që lënësi namazit është jo besimtar, ti si pranohet as si vepër e mirë, si pas këti mendimi. Po ky mendim është një mendim në medhebin Hanbeli, pra kemi 4 medhebe, 3 medhebet, 4 medhebet tonë, që ai që nuk e falë namazin, është musliman gjynofqar. Kemi një mendim në një nga këto 4 medhebet, që thotë ai që e lënë namazin është kafir. Si pas këti mendimi, po, mi po shumica dietarëve të Islamit thonë se ky njeriu është musliman, po musliman gjynofqar. Dhe ky është mendimi më i saktë. Ne kemi thënë kur kemi dhënë për kufizimin e besimit, ç'është besimi? Besimi është të besosh me zemër, të deklarosh se je besimtar me gjuhë dhe të bësh nga Islami një vepër që është veçori specifike e Islamit. Ka disa vepra që quhen veprat veçori specifike, adhurime specifike të Islamit, për shembull, Bajrami është adhurim specifik i Islamit. Xhumaja është adhurim specifik i Islamit. Falja e namazit, qoftë edhe një namazi, është adhurim specifik i Islamit. Ramazani është adhurim specifik i Islamit. Zekati është adhurim specifik i Islamit. Haxhi, umreja janë adhurime specifike të Islamit. Pa njeriu bën një vepër që dallohet me të se është musliman. Besimin e ka, nuk mohon asgjë, i pranon të gjitha. Thotë unë jam gjynofqar për këto që bëj, edhe pse nuk jam korrekt, unë e pranoj, nuk mohon asgjë nga feja dhe besimi, edhe e bën qoftë edhe një vepër të vetme nga veprat që quhen veçoritë specifike me të cilat dallohet Islami, atë ky njeriu është musliman. Sepse jo të gjitha veprat e mira janë veçori specifike të Islamit. Për shembull, sjellja e mirë nuk është veçori specifike e Islamit. Pra me sjelljen e mirë nuk është të dallohet muslimani pse ka sjellje të mirë. A mund nëse del në shesh për Bajram, dallohet që është musliman. Qose vjen për xhuma, dallohet që është musliman. Qose çohet dhe agjeron me orar fiks, siç është në kalendar i përmbahet fiks mbylljes
çeljes të thotë që është musliman. Jep zekatin si pas përcaktimit islam, 2.5% të thotë që është musliman. Pra nëse bën një vepër e cila e dalon atë adhurim, që e dalon atë si musliman, ajo është për muslimanëve edhe nëse nuk falë namazin. Nuk ka dyshim se, më thënë, çështja e namazit është çështje tjetër, rëndësia e namazit është rëndësi tjetër. Profeti alayhisalatu wasallam vetëm e mendon një jo diçka ditën që ka ndruar jetë, 6 herë i ka rënë fikt, 6 herë e kanë lagë me ujë dhe ka falë namaz dhe fundit jetës ti. Vetëm kaq më mendon njëri. Vetëm më mendon njeriu amanetin që ka lënë pejgamberi alayhisalatu wasallam. As-salatu as-salatu wa ma malak. Pra fjalët e fundit që ja ka lënë amanet ummetit të tij ka qenë porosia për namazin. Gjëja e parë që i tha Zoti Musait kur e takoi atë ditë për herë të parë, inni ana rabbuka, fjalia e parë, un jam Zoti yt. Fjalia e dytë, aqimi ssalata li dhikri, falë namazin, se kjo është mënyra më e mirë për të më përkujtuar mua. Vetëm të mendoj njeriu se është i vetmi adhurim që Zoti e ka thirrë lart pejgamberin alayhisalatu wasallam. Si më thonë, hajde lartë se do të them diçka të rëndësishme. S'po ta them nëpërmjet Xhibrilit, se s'do t'i humb vlerën. S'po ta them nëpërmjet inspirimit, se s'do t'i humb vlerën. Qita ju tim, nga Mekja në Kuds. Nga Kudsi, qëllë i pari, dyti, treti, katërti, pjesti, gjashti, i shtati, dhe i vjen i moment, thotë Xhibrili, vazhdo vetë, se unë nuk vazhdoj dhe të më më ty. Shkonë atje, mes Allahut. Dhe pejgamberit alayhisalam ka qenë vetëm një perde të drite. E për çfarë e thirrin? Vetëm për t'i thënë, o Muhammed, kaq. Se s'ka pas ten tjetër bisede. O Muhammed, urdhëroj me të tënd që të falen 50 herë në ditë. Kaq, marroj takim, kaq ishte takim. Audienca me Zotin dhe pejgamberin këtë fjali ka pas. O Muhammed, urdhëroje ummetin tënd që të falin namaz 50 herë në ditë. Pastaj kthehet pejgamberi, takon Musain, shkon prap 30, 20, 10, 5. Kur i tha 5 ta Zoti, 5 nuk ndryshohet sa për 50. Kur erdhi tek Musai, çfarë tha Musai alayhis salam? Tha ktheu dhe i herta. Se bëjnë dot njerëzit, tha jo, se Zoti më tha, kjo është vula, nuk ndryshohet më. Dhe nuk u kthye më pejgamberi sa ose tek Allahu, Zoti i gjithësisë. E sa e sa ajete, e sa e sa hadithe flasin për namazin, për rëndësinë e namazit, për vlerën. Vetëm të mendoj njeriu, unë e them gjithmonë, vetëm të mendoj njeriu që s'fal namaz. Se dietarët e Islamit po diskutojnë për të, se është musliman apo nuk është musliman. Se dietarët e Islamit po diskutojnë për të, është në xhehenem përjetësisht apo do të dalë një ditë për xhehenem. Dhe nëse e mani mend, kemi të përmend një herë kur janë mbledh dietarët e pjesës veriore të Afrikës. Do të thonë Algjerisë, Marokut, ka qenë një vend gjithë. Edhe janë mbledh me diskutu tema. Ka ardhur kjo temë. Për Zotin, kjo është e shënuar dhe e shkruajtur. Ka ardhur kjo temë. Gjykimi i Islamit për njëri i cili bën adhurime të tjera pas fal namaz. Si e kanë mbyll temën, kanë thënë kjo temë lihet se nuk ekziston. Pra nuk po e trajtojmë si temë, pse? Sepse nuk ekziston. Muslimani që s'fal namaz nuk ekziston, kanë thënë, nuk ka kap mendjen gjë të tillë. Aq mirë kanë qenë fe dhe në besim. Ka thënë lihet sepse nuk ekziston. فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ اَضَعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. Mbas tyre, thot, erdhën breza që neglizhuan namazin. E si pasoj, ndoqën qefet, epshet, pasionet, gjithë është tek namazin. Për këtë arsye, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "As-salatu imadu din." Namazi është shtylla që mban fenë në njeriu. Namazi është shtylla që e mban fenë njeriu. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka përngjasur Islamin me një çadër. Në shumë hadithe e përngjason me një çadër të kompletuar.
Dhe çadra në mes ka një traka, një shtyllë që e mban. Namazi shtylla. Po u prej shtylla, po u shem shtylla, e çadra s'ka asnjë lloj vlere. Derisa të çohet shtylla që mund të strehohen njerëzit në këtë çadër. Edhe shembulli i Islamit kështu është. Ajo që e mban këtë fe në këmbë është namaz. Kjo nuk do të thotë që ne si japim vlerën e duhur namazit, ti japësh vlerën e duhur namazit është temë tjetër, dhe ne po flasim për gjykimin, dikush thotë unë do ma gjyru vetëm, si që thonë ata për shembull, natë në kadrit. A mërë se vapën po të gjyru natë në kadrit? Me qatë drejti i thutë i tjetër, jo, së mërë se vapë, mos a gjyru kotë. A sa gjyru në gjithë Ramazonën ti? Kotë a gjyru. Së ku shjeti? Do ma gjyru një ditë nga Ramazonën, dhe a gjyru, elhamdulillah. Ndoshta Zotit në përmjet kësaj dite, i qel një rezet dritë në zemër, dhe fillon shef të qka tjetër që se ka pa deri mësot. Fillon dhe shion të qka tjetër që nuk e ka shiju deri mësot. Ndoshta jo bëhet se bep, ashtë, ma gjurë një ditë nga Ramazan, është punë e mirë apo punë e keqe? Pytje, punë e mirë. Tani kur njëri jo bëhet një punë të mirë, e mira të rëhejshtë mirën, apo e mira të rëhejshtë keqen? E mira të rëhejshtë mirën. Jo, po unë shofë shumë njërës, dhe di shumë njërës që ka kohë që vetëm natë në kadrë gjërën, po shumë njërë hamdur. Ndoshta do të vi dite që ato do të gjërën 10 netëshin e fundit. Ndoshta do të vi dite që ato do të gjërën një avë nga Ramazani, ose 3 ditë nga Ramazani, elhamdulillah. Sepse nuk është misioni njën që ti qëjmë njërzit në gjenem. Misioni njën është ti qëjmë njërzit në gjenet. Në gjallin të njërzit shpresën, dashurin për Allahun, knesin, e Zotit. Dhe nuk është qëllimi ynë që pastro, pastro, pastro. Kështu që duhet me qenë shumë të kujdesshëm, e vetëm që, dhe më tonë, ti pranojmë njerëzit, pavarësisht se ku janë, po edhe mos ti bëjmë njerëzit që të rrejnë fejnë dhe besimin, për shkak të pozitës tonë ku jemi ne. E ke parasysh, nëse të vjenë fëmija i vogël, dhe të pyet për një çështje që është kot fare, thotë sa bën 3 plus 1. Ti tani je me shkollë të lartë, je ku di me fakultet, çka pyet. Ajo për atë është shumë e rëndësishme dhe ti nuk mund ta anashkalosh. Ne nganjëherë, nga që kemi jetë shumë fe, nga që adhurojmë, jemi me namazin, na duket sikur kjo çështje, po ne i ditë kemi qenë kështu. Ne kemi filluar fen me namaz bajramin, namazja. Për herë të parë namazjatje. Kaq dishin prej fesë. Pastaj filloi xhumaja, pastaj. Dhe çdo njeri ka një fillim të tillë. Kështu që mos i shohim njerëzit nga shkalla ku jemi ne, po të zbresim me njerëzit në shkallën ku ata janë. Dhe ti mirë kuptojmë për shkak situatës, rrethanave, kushteve që ka Shqipëria, tranzicionit të kaluarës. Pra ka shumë arsye që njerëzit tek ne, domethënë, mos trajtohen siç mund trajtohet njëri i cili ka jetuar në një vend islam ku nuk është ndërprer feja për vite, ku dëgjon e tjera tjera. Për këtë arsye edhe transferimi i fetvave në këtë lloj çështje apo në disa çështje të tjera që s'kanë lidhje me realitetin shqiptar është shumë i dëmshëm. Dhe gjëja më e bukur në këtë tematikë është hadithi i kujt? Hadithi i Hudhejfes. Kur i tha ti tabiut, i tha do të vi një kota që njerëzit as do të falen, as do të agjërojnë, as do të bëjnë haxh, vetëm la ilaha illallah, ma dje tha thonë vetëm Allah, as la ilaha illallah të plot nuk e din. Edhe i tha tabiu, i tha, po që e bëndo bi, tha atyune, po së falen, po së agjërojnë, po së të në zekatin, që e bëndo bi, fjala Allah. Qëfar i tha sahabi ju? Ju bënd dobi, i tha ju bënd dobi. Pra vetëm fjallë Allah mund të boga dobi. Pa i që i thot la ilaha illallah. Pa i që i thot vetës muslimon dhe nuk mohon gjon nga feja. E di që është i lodhë. Me gjitha kuptimet e fjallës lodhë. E nuk i mohon faktit. As nuk i bije hasha. Unë qartë i bëj kur njëri thot jam muslimon dhe thot s'ka bot tjetër. Ky duhet unë dhe duhet me trajtu. Por se kjo është shumë i kollajshëm kjo që thotë nuk besoj se ka botë tjetër, po nuk i bëjt do të gjitha. Shumë një hajë është Allah. Qa mund bësh ti? Thotë unë agjëroj Ramazanin. Masha Allah, të barak Allah. Kjo është
është mashallah. Sa herë ta shohësh do të thosh mashallah, agjërues Ramazani. E jo mund që se thotë unë du me ardhe për gjuma më Ramazan. Kjo është evlia. Të të shdi po ne që jemi, ne jemi me lajke. Se e kina ka lukë të fazë. Kështë që të trajtojmë njerëzit me atë dashuri dhe si me thonë atë dhimë shuri që i trajton të pejgamberi a.s. Pejgamberi a.s. i dhimë se i qifuti se po vdiste si jo musliman. I dhimë se i gjërgja i ti ishte pagan, sepse po vdiste si jo musliman. Qërë kërkoj për nga mërë a.s. për këtune dy njerëzë? Qërë kërkoj? Vetëm me thonë, la ilaha illallah. O gjërgja të lutëm, thuj e fjallën, la ilaha illallah, që ta kemë si argument nga Zotit, ditë në kiametit. O djallosh, thuj la ilaha illallah, i tha hebreut, që të shpëtosh. Pra, la ilaha illallah është baza, pastaj vinë gjërat e tjera. Pra ne duhet i qojmë njerëzit deri tek bindja dhe kuptimi i fjales la ilaha illallah. Se po e than, po e kuptun, fjale la ilaha illallah do t'u hapi dyert e tjera, do t'u hapi horizontet të tjera. Sa ko kemi? Shumë një, hajtë. Që ndodhë me shpirtin një jutë kërë ndronë një jetë. Shpirtin një jutë kërë një jutë ndronë një jetë, në momentin që a i ndronë një jetë, meret nga melajket e gjenetit ose melajket e gjenemit, melajket e mshirës ose melajket e ndëshkimit. Dhe që ndronë pezum, deri sa të futet trupin varë. Kur futet trupin varë, kthehet shpirti. Po nuk thehet më për një jetë si jeta e kësaj bote, apo një gjallëmëri si jeta e kësaj bote. Kthehet në trup, po në një fazë tjetër të zhvillimit të procedurave. Kthehet në trup, po njëri është i vdekur për ne, pavarësisht se ai ka filluar fazën e dytë të jetës, që është jeta e varrit. Për këtë arsye, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kur besimtari është në momentet e fundit të jetës, që ka ardhë koha e gjelit e ti, e vjen thot me leku i vdekjes, bashkë me melajket e tjera të mëshirës, dhe i vendosën diku ku mbaron shikimi njëriut, dhe a i she. Dhe kur vjen momenti që do të rriqet shpirti, për parë se t'ja marrin shpirtin, e përgëzojnë. Për këtë arsye shpirti besimtarit del lehtë nga trupi i ti. I jo besimtarit të njëta skem, vjen me leku i vdekjes dhe vjen me lajket që e shoqërojnë për xhehenemit. Dhe japin sinjalin e se çfarë pret. Trup, në këtë rast po pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shpërndahet thotë shpirtin trup. Dhe e nxjerrin ashtu siç nxjerr njeriu fijen e leshit nga ferrat. Llogaritë domethënë sa e vështirë është ashtu. Ma i që vështirësi do të dalit dhe shpirti i obesimtarit nga tru. Pas taj mere shpirti, njëri shpirt shkon, kalon qëllin e parë, 2-tin, 3-tin, 4-tin, 5-tin, 6-tin, 7-tin, shkruet në regjistrin në ligjin dhe pret dhe sa të vendoset trupin varë. Shpirti tjetër shkon dhe në qëllin e parë, trokitet si hapen dyret e qëllit parë, lëshohet dhe bjen tokë. Deri sa të vendosë, jo, pashku në varë, pra bje në tokë, pastaj pritet, deri sa të varroset. Në momenti që varroset, në të dyja rastet, shpirti shkon në trup, dhe pastaj fillojnë procedurat e jetës, se varrit pyetet njeriu, kush ishte Zoti yt, cila ishte feja jote, cili ka qenë profeti që ti ke besuar, dhe cili ka qenë libri që ti ke ndjekur dhe pasuar. Tre pyetje dihet, por ka e transmetim edhe për pyetjen tjetër që është për Kur'anin. Ky përgjigjet me sukses, pastaj e dini, dhe më thonë se çfarë ndodh, i hapet një derë nga xhehenemi, pastaj një derë nga xheneti, i myllet dera e xhehenemit dhe i thuhet, këtu do të ishte vendi yt, i hapet një derë ose dritare nga xheneti, dhe derë dhe xheneti në varrin e ti, dhe shpirti i ti kalon nga varrin xhenet.
Në rastin tjetër, i hapet një dritare nga xheneti dhe i thuhet, këtu do të ishte në vend dytë nëse ti do të kishe besuar, por meqenëse nuk e besuar dhe nuk përgjigjesh pyetjeve, i hapet një dritare nga zjarri i xhenemit, aty shkon shpirti në xhenem dhe derdhet xhenemi në varrin e tij. Ne normalisht nuk shohim asgjë, as kopësht, as zjarr kur hapim varrin e në një njeriu, se po të shife kjo punë, humbet esenca e provës në jetën e varrit. Nuk do të quhem sprova jetës varrit, po do të quhet neshja e futbollit, jeta e varrit. Një të u djegë aty, filmi jetës varrit, Xhenet Liu, filani biri filanit, filmi i jetës varrit këtë tjetërit, së të të quhet më sprov. Ne së shofi më zjoti, pse? Sepse është çështje që ka të bëjë me shpirtin e njeriu. Për këtë arsye thotë Zoti, si xhin, vendi i shpirtrave të kujt të xhenem live. Si xhin çfarë është? Një nga rasat e mëdha, ose si me thëmë, gurët e mëdhenjë, Zotin arrujt, të gjehenemit. Në atë vend vendosën shpirtrat e kujt e jo besimtarve, dhe i sa të vidita kiametit, nësa shpirtrat besimtarve do t'jenë në gjenet, knaqen, shëtisin, levizin, gjitha mirësit e gjenetit, i përjetojnë besimtarët, shpirtrat e tyre në gjenet. Normalisht ka dalim me shpirtrave të besimtarve të thjesht dhe shpirtrave të profetëve dhe shpirtrave të shehidve. Shpirtat e profetëve dhe shehidve e përjetojnë xhenetin me të gjitha kuptimet e xhenetit, ndërsa shpirtrat e besimtarve thjesht e përjetojnë xhenetin, po jo me shfrytëzimin e xhenetit në maksimumet e tij, siç ndodh me shpirtrat e profetëve dhe me shpirtrat e dëshmorëve. Kjo normalisht është shumë e shkurtuar, shumë e ngushtë, domethënë. Kurse besimi se shpirti është mbi trup, besimi se do të meloni gotë ujë aty, se do të vijë që të pi ujë, besimi se s'duhet me lënë vetëm të vdekmin, se po tremet shpirti po ikën, s'kthehet më. Besimi se masi vdes njeriu vjen një flutur e madhe aty, është shpirti i të vdekmit. Besimi se duhet lënë drita nez, besimi të gjitha këto janë besytni. Dhe Islami është i pastër për këtyre gjërave dhe nuk i pranon këtë lloj, si më thënë, besytnish. Kjo është meseleja e shpirtit mbas vdekjes. Nëse një i fal namaz agjeron, i bën gjitha këto thot, po bën edhe gjunahe. Bën imoralitet, pin alkohol, bën veprat kësia për shembull, vjedh, mashtron. Si është puna? Përgjigja është shumë e thjeshtë. Do të ketë peshore, do të ketë analizë. Kush peshon më shumë dhe kush peshon më keq? Allahu nuk i bën padrejsi askujt. Nëse njëri ka bërë më shumë të mira se sa këto gjunahet, të mirat kanë për të mund gjunahet. Qëse njëri ka bërë më shumë të këqija dhe gjunahet, edhe pse ka falë namaz, edhe pse ka bërë Ramazan, edhe pse ka dhënë zekat, atëherë këto të këqija do t'i mundin të mirat e do të vujë për shkak të gjunaheve të tij. Për këtë arsye ka njerëz për besimtarve që përfundojnë në xhenem apo jo? Ka njerëz për besimtarve që përfundojnë në xhenem. Pse? Sepse gjunahet e tyre kanë peshu më shumë sa të mirat e tyre. A kanë peshu më shumë se kanë bërë aq shumë, apo kanë peshu më shumë se u kanë hyrë në hak njerëzve dhe njerëzit u kanë marrë të mirat që këta kanë bërë, apo ky ka marrë gjunahet e tjerëve se s'ka pas çfarë më udhon se vabe, kjo është çështje tjetër. Por rëndësishme gjërat pastaj do të peshohen, do të vijnë peshore. Shumë e rëndësishme është që njeriu, më thënë, ta shoqëroj jetën e tij me istighfar. Pse? Sepse shumë vështirë që njëri të shpëtoj nga gjunat dhe mëkatet. Shumë vështirë. Për këtë arsye njëri duhet ta mbushë ditën e tij vazhdimisht me istighfar, njëz drek darg, pas namazeve, para namazeve, me dua, me lutje, në mënyrë që gabimet që bën, të këqijat që bën të fshihen. Se kur ti bën istighfar, istighfari i fshin. I pastron. Mjafton që ti të thuash me sinqeritet, o Allah më fal, o Zoti im fal, o Allah, o Zoti im fal.
Lutu ashtu si shlutë pejgamberi në lutjet e ti, thoshte, Allahumma gëfirli, ma kaddemtu, o ma akhartu, o ma asrartu, o ma alentu, o ma ente bihi a'lamu minni. Pejgamberi sa me bëndë këtë dua dhe thoshte, o Allah më falë, që kom bo, qëfar do të bëjë? Qëfar kom bo haptas dhe qëfar kom bo fshehurazi? O Allah më falë, ato që ti di më mirë se sa unë, se ne kemi dhe i problem tjetër që harrojmë gjunafet, aq shumë bëjmë, aq shumë hutohemi, sa që e bëjmë gjinofin edhe kalim këtë tjetri, i harrojmë. E më falë o Zotë ato që ti i di më mirë se sa unë për gjinave që unë kam bërë. Ose lutja për Pejgamberit e sëratu sënam, që të oshte, Astaghfirullah el adhim, el ladhi la ilaha illahu el hayyul qayyum, wa atubu ilay. Kush e thotë këtë dua, ka për t'ia falë Zotë i gjinave që ka bërë edhe nëse është tërheq, nga fusha e betejës. Tërheqja nga fusha e betejës është mëkat i madh, shkatrues i veprave të mira. Ose estagfirullah al-adhim, ose estagfirullah, ose shqip, o Zot më fal. Ose lutja që përmendi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në rastin e personit i cili kur e bën një gjuna thotë o Allah o Zoti im, unë e bëna gjunahin, jam i dobët. Dhe e di që ti o Zot e pe këtë punë që unë bëna, unë besoj o Zot se Zot tjetër përveç te nuk kam që mund të më falë. Prandaj më fal o Zoti im. Thotë pejgamberi ka për ta falë Zoti. Thotë Allahu, robi më bën një gjuna dhe e diti që nuk ka Zot tjetër që mund ta falë përveç meje, kam falë robin tim. Ose lutja e mëngjesit dhe e darkës që është Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana lahdika wa antika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana't abulaka bi ni'matika alayya wa abulaka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Kush e bën mëngjes dhe vdesat ditë është xhenetli, kush e bën darkët dhe vdesat natë është xhenetli. Pra lutje, dua, përmendje të Zotit, istighfar sa më shumë, namaz sa më shumë, edhe inshallah gjitha këto kanë bërti mund të kanë bërti shumë më shumë ditë në kiametit sa gjunat që mund të bëjë njëri. Kemi kohë për tjetër? Hajde. A leo që i muslimani së mund të marrë zemrë një ojë besimtare? Kura të rajtuam ne këtë pytje? Të marrë të në galume. Kemi të rajtuam. Tjetër. Hadithi i leximit të surës El-Kef ditën e Xumë është hadith i saktë. Është hadith i saktë. Kush e lexon surën El-Kef ditën e Xumë, Allahu do t'i japë dritë, nur deri Xumën tjetër. Kush e lexon surën El-Kef ditën e Xumë, Allahu do t'i japë nur dhe dritë që ta shoqërojë gjatë gjithë javës. Kështu që leximi i surës El-Kef ditën e Xumë është në, si më thënë, mendimin më të saktë dietarëve është i sakt, i transmituar dhe autentik. Pra, që shkon deri tek pejgamberi alayhis salam, kështu që është mirë që të lexohet suratu El-Kehf ditën e Xumë, se katër format e sprovave me të cilat sprovohet njeriu në jetën e kësaj bote, ja ka dhënë Zoti përgjigjen në surën El-Kehf. Dhe kjo është një nga urtësitë që kjo surë lexohet çdo Xumë, çdo Xumë, çdo Xumë.